Por veprat e babit, më falë që të ndërpreva, ato kryesoret mendojnë që ekzistojnë dhe një nga këto kryesoret është dhe filozofia politike, që prandaj po kërkoj me ribotu, sepse filozofia politike nuk është thjesht një roman ose një poezi për të kaluarën. Unë mendoj që në filozofinë politike të babit dhe në dëshkrimet tjera që ne i kemi, politika mundet ende me gjetë vetën sot. Absolutisht. Politikanët munden ende me gjetë vetën sot dhe ndoshta mu frymëzu prej normal, ajo shkru para 30 vite, por ka segmente, ka pjesë kur ende sot mund me qenë udhë rëfys se si ndërtohet, zhvillohet shteti. Shteti, vendi. Dhe qëllimi ynë final që unë i qëndroj mbrapa dëshirës, në fakt, bashkimi ynë në një shtet të vetëm, ose ribashkimi ynë në një shtet të vetëm, me Shqipëri. E pata këtë bisedë dhe dje me një grup njerëzish dhe bisedohi, kështu po jemi dy shtete, po e bëjmë konfederat, me i thashe regullojmë mos u frigoni, kështu i bëjmë 2 republika në një Shqipëri të bashkuar, sepse Morandin vërtet të gjithë jemi linde, jemi rritë dhe akoma frymojmë e ndrojmë këtë gjë që e thua dhe ti. Kështu unë mendoj që gjithë shqiptarët frymojnë në këtë drejtim. Njeri që mbetet shtylla e fuqishme në mbështetjes tuaj është nëna juaj, vështërsi të mëdha. Çfarë porosit ju ka përcjell prej babait? Sikur ka mbet njeriu vetëm që t'ja u përcjell porosit e babës më... Jo, në fakt më shumë halla. Më shumë halla. Hallën tuaj unë e falenderoj nga zemra, e kam pas musafire njerë dhe kam folë për këtë gjë. Halla, që të thash, nona ka të ka pjesën e vetë jetës. Të edhe njëtën edhe nona ka qenë e burgosën politike, për shkak të protesta, një kohë ma shkurt se babi normal, ka qenë prap e persekutume, ka qenë profesoresh ose arsimtare që në qujtë atëherë, e kanë largu prej shkollës për shkak të asaj pjesëmarrje në protest dhe nona me spejt që mbaj men unë në atë kohë, i ka mbaj 2 puna. Prej 6 mëngjes dhe në 2-3 mëngjesit prap, të më dhënë për me mbajt fëmijët e vetë. Edhe përmëndej jeta saj ka qenë fëmijët e saj, jeta saj ka qenë marrë me fëmijët tonë, e halla më shumë me mu, me Agjen, që tash është dëshmor, Agjen tjetër që është në Gjermani, dhe pjesën tjetër të familjes, tash që nuk i kujtoj gjithë, jemi ata që kryesisht e kemi vizitu babin shpesh në burgjet të ndryshme të Serbisë. Halla e thot që, se thot, për sëri, si më konë fëmi. Halla e thot që shqetësimi kryesor në burg, krahas kësaj çështjes mundoj dhe libra dhe aspektit kombëtar, dhe këtë e ka shkruar është një dërshkrim, e kam, janë fëmijët e tij. Dhe ndoshta tash po mundohem me kuptu, gjëra që s'kem kuptu atëherë. Nuk di se si kisha mujt me jetu larg tjarit tim, larg fëmijës tim 2 vjeç dhe ai ka pas tërë jetën larg fëmijës vet, sepse tërë jetën në burg. Absolutisht. Dhe natyrisht kur je në burg dhe kur ti mundesh me jetu larg, po edhe mundesh me shku kur të don, ose kur t'jep mundësia, po në burg nuk t'jepet një mundësi e tillë që nënkupton ndikon edhe në efektin psikologjik tonë, pastaj është një farë lloj presioni që të bëhet ty. Dhe unë mundohem kështu me kuptu babin që ka pas koqa sfiduese këtë çështjen e timën e të fëmijës, po sidomos timën se mësu ku më shku shumë shpesh. Edhe ne jemi shqiptarë, më ndaj djemt i kemi pak më pikë të dopt. Porositë e babit kanë qenë gjithmonë që kanë bëjnë me shkollën, është po ndaj komplet e natyrshme besoj. Kanë pas të bëjnë me sigurinë fizike, natyrisht të tonën. Po pjesa më e madhe është jo, ndonjëherë që nuk kam dëgjuar drejt sot që ka thonë me pas fatin e tij apo rrugën e tij, sepse ka ditë se rruga e tij, babi nuk ka qenë, nuk e ka, ndoshta që për jetu nuk e di, sepse uroj të jetë gjallë edhe sot, por
Babi me 16 muaj është shtu dhe ne pavarësinë e kemi fitu pas 8 vitësh, 9 vitësh pastaj, kështu që nuk ka pas se si me ditë nëse do të rrjedhë një gjë e tillë apo nëse ne do shqirohemi, prandaj edhe ka qenë ndoshta pak ajo frika që nuk du fëmijët e mi me pas fatin tim të politik, ndaj publik. Dhe nuk është që këmë dëgju këtë një gjë tillë, po gjithmonë ka qenë kjo që te halla, te agja, te unë, te ai tjetri që kujdesin kryesor ose edhe ka dushkrime për shembull kur jemi mundu ne mi shkru te babi si 5 vjeç, si 6 vjeç, dhe tani ka përgjigjet e tij që janë të analizuar ka 2-3 faqe se si e kemi shkruar atë letër, natyrisht në tendencën gjithmonë që më të ngrit intelektualisht më shumë. Sa ti martuar, sa fëmijë ke? Ni, tjarin, bëndej djallë 1 vjet e 11 muaj, kështu më s'jasa me ditë se tani më thojnë. Sa vjet të dashnë në jote me të lutë marto antim, Shumë. marto. Shumë, në fakt mi e mërtu 36 vjeç, kom desht me jetu edhe pak, kështu që jetova dhe në 36 vjet. Rinin e munguar, goqa. Edhe jetova deri sa u martova. A jetova deri sa u martova? Po bëj ajgore pak, po... Pa sigurisht edhe ne duam... Nuk e kuptoj. Pra po rikthehem te politika të fshin për para, dhe kur fshin për para nuk ke vakt me mendu për gjëra. A nuk vjen vakt edhe me menu kënej? S'ki kohë me mendu për gjëra tjera. Edhe po, nana u kanë, po më dhe njëna prej arsyeve që është mundu, e kom drejt që është mundu me pas një kujdes të fort në këtë drejtim, që mos me bo një presion të madh, po normal, ajo vrehet, shihet, fjalët, po përveç fjalëve pastaj është dhe nevoja me pas një nip ajo ose një mes nana jam, se për neve, për mu dhe për nanën dhe për gruan time të njëjtë, unë kom pas fatin me pas djalë, po dhe vajzë është po ndaj njëjta gjë. Dhe pastaj u martova, ndaj fejova, unë bëja ajgore sepse që ashtu ka ndodhë. Unë njoftova në aeroplan me Nusën, Nusja ime është shef e kabinetit të zëdhënës kryeministrit Kaltrina, kemi pas fatin me unë njoftu në disa takime në Bruxelles, gjatë bisedimeve që kemi pas me ekipin, dhe në aeroplan jemi njoft, fëmdoj ma shumë, në nër ujë jemi feju, propozimin e fejesës... Sa e bukur! Propozimin e fejesës e këmë bo në Jale, të këtë dërmiu në vendin që du mas shumë t'im botë, që është Shqipëria. Në Jale? Po që fatkeqësisht tash është bogati pa mundën për ne, mu e ty me shku atje. Nuk e di pse ka ndodhë kjo. Por atje këmë bo propozimin e fejesës, pastaj martesën e kemi bo këtu në Kosovë. Shka i tha qeverisë, që që, unë po bashkëpunoj me juve dhe për udhëheqin një sektor të rëndësishëm që ma keni propozu, vovës edhe një femër të bukur për ja u marë. Po të kësë e thashtë, tash ju s'mujtë të më martu që sa vjetë, këta të vendosës po të martaj që nuk të vëshë.